Domnul, mun nocionet e pare, atër për djathën i kam su për e timeti. Po dinë shumë mirë që në majtë 91-shit, kur Berisha spastroj Partin Demokratike, se në majtë filloj spastrimi. Dhe mbusha me sigurimësat e shtetit, nuk është fakt, si shtë të zotit Demalia, se nështë e njojmë këndë vështrimit ndryshme, po kontroli Partis Demokratike ka pas t'involvum në zana filën kryuset vetë, t'involvum, po jo dominancë. Dominanca është kryu pas 31 marsit, kur godit kultinismëtarit në gjithë Shqiprinë, dhe me goditjen e kultinismëtarit u goditën gjithë ato njerëz që ishin shumë iniciativë dhe me vullnet vetin. Dhe njerëzit që kanë vullnet dhe kanë kurajë për të përballë me regjimin e shumë e vështirë për t'i nënshtru. Dhe ajo që thotë zoti Demalia, unë kam me fakte dhe unë kam studiu këtë pjesë në shumë raste me detaje dhe me emra, ka ndodhur në gjithë Shqipërinë në periudhën prill-majt 91-shit, ku u zëvendësuan nismëtarët duke goditur kultin e nismëtarëve, që s'ka sens për 3 muaj, me kontrollin e plot kryesive të Partisë Demokratike në dekët e Partisë Demokratike dhe e dyta kapin kontrollit në Tiranë, sepse mbushja e Partisë Demokratike me njerëz të kontrolluar kuptohet që i jepte më garanci fyushmërisë Partisë Demokratike siç e kishin planifikuar. Për pjesën tjetër mund të jem dakord me zotin Demalia, por ka pas për shembull edhe element të dukshëm dhunues të demokratëve në atë kohë që figura kryesore në atë kohë pak më para Sali Berishës në opinionin publik, më prezencë kishte figura Gramës Pashkës.